lulkuqe që simbolizojnë sakrificën i kanë vendosur të gjithë në sako. Edhe tingujt e kësaj trumbete kanë të njëjtën simbolik. Për 14 ushtarët britanik që ndëruan jetë, derisa po shërbenin në Kosovë, po bëhen nderime më të larta. Zot, ne lutemi për pasën në botën tonë, si për sot dhe për të ardhmen. Ne kemi ardhur para jush sot për të kujtuar që ata kanë rënë si luftëtarë të guximshëm, për pasja dhe drejtësi për të gjithë. Mbrojnë të gjithë ushtarët në mbar botën dhe kthej të gjithë në shtëpitë tyre në mënyrë të sigurt. Pran obeliskut u përkulën ambasadori britanik në Kosovë, Ruari O'Connell, kryeministri Ramush Haradinaj e ministri si dhe komandanti FSK-s. Për të respektuar të rënët erdhi edhe presidenti Hashim Thaçi. Ai u shoqërua nga ambasadori O'Connell. Raportet mes tyre duket se janë të mira. Ndihemi shumë të ndërruam për prezencën e presidentit, që shenjë respekti, por gjithashtu shenjë e marrëdhënieve të pathueshme mes Kosovës dhe Britanisë. Kemi pasur një rol të veçantë këtu, edhe mendoj që ne kemi detyrë si bartësi përgjegjësisë të dalim çdo vit edhe të mbajmë mend sakrificën që ata kanë bërë. E tha që tha se Kosova do të jetë gjithmonë mirënjohëse për të gjithë ata që e ndihmuan popullatën e vuajtur gjatë luftës. Gjitha institucionet, populli i Kosovës do të jetë gjithmonë mirënjohës Britanisë së Madhe për mbështetjen e vazhdueshme dhe do të kemi gjithmonë për uljen më të madhe për sakrificën e tyre burrave dhe grave britanik. Me këtë ngjarje foli edhe Leonora Brajshori, e vetmja shqiptare që është pjesë e ushtrisë britanike. Mos ishin kanë që ta njës që nartë kanë luftu, na nuk e kishin pas venin heq, na kishin marë, do me thonë s'kishin pas pace. Trupat ushtarake britanike ishin ndër të para që ishin futur në Kosovë në kuadër të misionit paqëruajtës të KFOR-it.